Tashmë është kthyer në tradicionale që çdo vit për festat të nëntorit të zhvillohet në Shkodër kampionati i ekipeve të moshave në futboll me pjesëmarrës nga të gjitha trevat shqiptare. Kështu ndodhi dhe kësaj radhe për Kupën Autoktonus, ku përfaqësuan 50 ekipe me mbi 1000 pjesëmarrës, organizuar kjo nga Shkodra Sport Event dhe Shoqata Rajonale e Futbollit Shkodër. Kupa Autoktonus është mbajtur edhe këtë vit në nder të festave të nëntorit. Edicioni 5 i kësaj kupe të rëndësishme është organizuar nga Shkodra Sport Event edhe Shoqata Rajonale e Futbollit në Shkodër. Pjesëmarrës kanë qenë rreth 50 ekipe nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut dhe Lugina e Preshevës. Organizatorët dhe miqtë e ftuar janë ndjerë të kënaqur me përfundimin e kësaj kupe me rëndësi. Patite që në këj event ka një numër shumë madh femijësh dhe pjesëmarrës, ku ne llogarisim pastaj statistikave tona që janë mbi 1000 pjesëmarrës dhe kjo gjë normalisht ka vështirësitë e veta. Por duke marrë parasysh masat që ne kemi marrë paraprakisht për organizimin e këtij eventi, besoj që ja kemi arrit qëllimit për me organizuar më së miri, duke marrë parasysh që janë një staf shumë i madh që punon për këtë aktivitet. Mendoj që është një aktivitet shumë i rëndësishëm, as më tepër kur zhvillohet në kuadrin e festave të nëntorit, në kuadrin e 110 vjetorit të ngritjes flamurit të formimit të shtetit shqiptar. Përfshira në këtë aktivitet e shumë ekipeve nga martëre shqiptare nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Lugina Preshevës dhe Malizi e banë edhe më të rëndësishëm këtë aktivitet. Shoqata Rajonale Shkodrës vazhdimisht e mbështet iniciativa të tilla dhe në bashkëpunim me Shkodra Sport Event, me këtë shoqatë që është mjaft aktive, ne morëm këtë iniciativë që ta mbështesim këtë aktivitet. Dua ta falenderoj dhe ta përgëzoj jetë mirë Podgoricën me një organizim fantastik, me besoni, klubi Malësia, vite më rralë, kem marë pjesën për turnamente ndryshme në për Evropë, por një gjenë e tilë nuk kem hasë askun, sepse i joti nuk mahet e juj. Duke pa knasin e këtyne fëmive që vi nga gjitha trevat e Shqipnisë, është një aktivitet i organizum. Duhet më mburë edhe ne i fije me këtë pjesë nga një arbitër i joni që i drejton Shkodra Sport Event. Në këtë rast është bashkëpunëtor edhe me Federatën Shqiptare të Futbollit, me Shoqatën Rajonale, me drejtues Lazer Madia për qytetin tonë. Aktivitet që është mbështet edhe nga Kolegjumi i Arbitrave Shkodrës për arbitrat që kanë arbitruar ndeshjet e këtyre fëmijëve. Krahas sportit që bajnë këto fëmijë, është një gjë mirë se këto njihen me njëri tjetrin, zgjerojnë edhe bashkëpunimin me ta. Numri i pjesëmarrësve i ka kaluar 1000 persona, duke bërë këtë turne më të madh në trojet shqiptare, jo vetëm për festat e nëntorit. Në garë janë bërë pjesë ekipet të moshës U9, U11 dhe U13.